Selamu alejkum, përshëndetje miq. Ashtu si që kemi paralajmëruar në episodin e parë, se do të vazhdojmë me episodin e dytë për bletar fillestar, se si të bëjmë një bletar fillestar, edhe keni pas mundësi që në episodin e parë të shihni veglat në mënyrë cilat veglat përdoren, domethënë në bletari për bletar fillestar, andaj sot do të keni mundësi që po të njëjtat vegla të shihni në mënyrë praktike se si do të përdoren në bletari. Pra si që shifni neve veç në për epizodin e parë kemi pasën prezentimin e kostumit dhe dorezave dhe pa dishim që është dashtën me veshën para prakish neve këto se nuk kemi mundësi që të futemi në kopshin e bletarijës pa i pasën të veshura kostumin dhe dorezat mbrojse nga thumbimi i bletat. Andaj, pa humbur ko, neve do të fillojmë me prezentimin e veglës e parë e ajo e cila është timsja në bletari. Dhe për këtë prezentim do të aftoj kolegun tim pajtimin që ta marrë fjalën dhe t'i bëjë në mënyrë praktike prezentimin e gjitha veglave dhe mundësisht me pak histori në qovë se ka mundësi. Në qovë se jo, atëre vazhdojmë me prezentimin në mënyrë praktike. Ju lutem pajtim, urdhani. Pa humbur kohë, fillimisht do të tregojmë rolin e timit në bletari. Si ka ardhë deri tek përdorimi i timit në bletari. Timi është përdorë që nga koha e lasht, egyptiane, kanë zbulu se timi i largon bletat nga poleja atyre. Por ata kanë përdorë metoda shumë primitive për të largu bletën, si për shembull kanë ndezë një zjarë pranë bletës, me qëllim që ta vjelin njoltin, ose duke ndezë një drun, duke afrute bleta, kanë moqë mos që vetëm që të afrojnë timin të vjelin njoltin. Po me kalimin e kohës, ka pas dhe më thonë ndryshime në këtë metodë, dhe më thonë duke i eliminu metodat primitive. Kështu që një bletërritës Amerikan, Moses Quimby në vitin 1875, kanë bo zbulimin e timsës bashkohore. Në atë kohë, dhe më thonë ka mundësu që bletartë ta kënë timin ashtu e qujtër në dorë. Ka qenë një dizajn, dhe më thonë, i atëhershëm, po ajo ka evolu, po esenca edhe modeli asaj është ashtu si që zvolu me disa ndryshime shumë të vogla. Atëherë bëhet fjalë për shokun më të ngushtë të një bletërritësi. E kemi në përmenë edhe në epizodin e parë se nuk ka në botë bletar që nuk përdor tim, pavarësisht çfarë blete është, agresive apo shumë e butë. Edhe pajtim, çka ka mundësi me na treguan, domethënë po, lidhje me timin, cilat materiale duhet të përdoren, cilat përdoren më shumë ti për timosjen e bletës, çka nuk duhet të përdoret. Timosja e bletës në esencë, edhe pse është një veprim shumë i thjeshtë, po duhet të flitën këto për një fillestar. Duhet të tregojmë se nuk lejohen të ndizen materiale me përbërje kimike, si që janë plastikat, ose mëndafshe, ose çka do qoftë që është diçka e fabrikume, që ka material kimik. Për arsye se timin e vete është helm, plus i shtojmë ne atëra janë shumë dëmshë për bletë. Mas shumë të preferohet tjetë diçka natyrale. Është mirë dhe më thonë të ndizet me një karton ose letër, pas taj të përdorim thërmia ose gëdhendje druri. Mund është të copëza druri diçka të vogla, të cilat jenë sama natyrale. Këtë pjesë do të elaborojmë pas taj, se për çka bëhet fjalë, deshta qëtoj edhe funksionin e timit se çka lund të bleta konkretisht. Që në fillim, kur të nisin punoj me bletë, bleta alarmon gjithë shoqërinë se ka një rrezik në shoqëri. Në momentin e hapjes kapakut, ato e ndinë se dikush po prek në shtëpinë e tyre. Dhe bletat përdorin një feromon për alarmim, se po vjen një rrezik. Tash kur e hedhim timin, timi e bllokon feromonin e komunikimit ndërmjet shoqërisë. Dhe bleta turret për të konsumu ushqim. Për arsye se i vjen si alarm zjarmi, ato konsumojnë ushqim, bleta rëndohet dhe janë të gatshme në rast zjarri ato të hikin dhe ta kenë ushqimin me veti. Dhe jo pse bletën e qetëson timi si tim. Dhe më thonë bletën nuk ndikon në diçka
tek bleta që ta qetësoja ta, dhe ne të punojmë çlir ose t'ja bëjmë me dije se ne po punojmë tek ti. Kjo nuk është as pak e vërtetë. Qëllimi kryesor është që të vehen në alarm. Po. Kinse ka zjarr. Po. Për të furnizuar me mjalt për shumë nga vendi. Po për të thënë, bleta konsumon ushqim, rritet pesha dhe bleta e humb sensin për thumbu. Domethënë kjo është esenca më eksakte e timit. Atëra pa mundësi me në demonstruon. Po, pa qëtër, se ta është do të bojmë dhe me thonë që shohim ndezin e timit. Ok, vazhdojmë e përgadisim. Kjo është metodologia. Alil, nëse ke mundësi me ndihmu se i kam dorezat. Pa. Sa për të ndezë? Kemi erë, pak. Deshta të cekje se nuk lejot as gazeta. Pashak se gazetet, kanë kur printuat, kanë shumë gjirë. Sa për tani zarmin ndoshta, po une personalisht nuk e përdori gazetet, mas pak. Po edhe ashtu shumë shpejt fiket gazetet. Më thonë, duke e ndes. A është një veprim shumë i thjesht, nuk ka diçka. Shumë filozofike. Ta është që ceka sone përdori dhe me thonë thërmija ose grinca druri. Këto zakonisht përfitohen kur gdhejmë din drur në ndë një zdruktari, po edhe kur sharrojmë dru shpije. E kemi gati timsen. Tash mund të fillojmë dhe të hapim bletën. Pas e pamë si bëhet përgatitja e timsës, tash na vjen në funksion thika e bletarisë. Thika e bletarisë dashta ta ceki se zbulimi i parë është bën në vitin 1947 dhe pastaj licencimi për përdorim në bletaria bën në vitin 1952 nga William Howard. Dhe më thonë e ka shtin në funksion si një inovacion i ri në bletari, edhe pse dizajnja tërshëm ka qenë pak më ndryshe, të cilën për momentin mund të shihni në ekran, si si ka qenë e para thike bletaris, po pastaj ka përshu ndryshime që ende po pëson dhe më thonë me shumë ndryshimet vogla, po parap duke e mbajt funksionin e njëtë, varësisht nga bletari. Unë këtë nuk e përdori, se kjo është e Halilit, e përdori e i kantimi. Roli i thikës, duke të seki se roli i thikës më njerë nga vinë funksion për ta shkep ose për ta largu tavanin nga koshelja. Një funksion kryesona kjo. Më thonë është një mjetë jashtë zakonisht i domëzdosh. Më thonë pjesa e mbreht përdoret për ta largu tavanin nga koshelja. Për shkak se bletët e ndjesin me propolis për ta mborojt shoqërijin ose banesin e ty. E nxjerrim në disa vende që mos ta shqetësojnë bletën dhe me shumë kujdes dhe butësi e largojmë kapakun. Do të vazhdoj me thikën. Funksioni i dytë i thikës është ndarja e kornizave. Kornizat e bletat zakonisht i ngjesin ndërmjet vete me propolis. Dhe për këtë arsye e përdorim për t'i ndarë kornizat. Para si t'i ndajmë kornizat, përdorim timsin. Timsin duhet t'a përdorim me shumë lehtësi dhe jo t'jemi agresiv ndaj bletës. Më thonë, fillimisht duke i dhonë pak tim. Shifni se si kur i timosim bletat e ndryshojnë, dhe më thonë, qetësien, fillojnë pak të zhurmojnë. Më thonë, me i qizim. Ja. Edhe pse duket një bletë shumë e qetë, po ne prapi timosim. Në qofë se kemi bletë agresive, timosin edhe nga dera, për shembull, i paralajmëron e gjithë shoqërinë se diçka po ndodh dhe bletat futen me kokë në mjalt. Mund ta shohim se çfarë efekti ka botimi. Ndarja bëhet në këtë formë. Një veprim shumë i thjeshtë,
Shifën e se si po, si kanë qenë të ngjitë me kornizat. Mund të një ta fokusosh me kamerë. Edhe anën tjetër. Dhe... Aha. Dhe po ashtu edhe nga pjesa e prapme. I ndajmë kornizat. Kjo pjesa këtu, ose të këthika tjetër, shërben për të ngrej kornizat. Më thonë këto pjesë janë për të ngrej kornizat. Konkretisht, dhe përëm kështu. Më thonë, ja pra veprimi se si është për të ngrej kornizën për fillestar. Gjithmonë jemi të full për fillestar. Po edhe ashtu nga ona tjetër e një të veprim. E ngrejmë kornizën. Dhe e mbajmë pak me dorë, duke e shtyp me gisht, që mos të rëshqase. Dhe e ngrejmë anën tjetër. Kjo është bo praktike, thika e dorës që bletarit ketë mundësi të mbajnë dorë, pa e lëshu, pa e morë, më thonë, në stop. Dhe prap, ja, mund të nxjerim kornizën me shumë kujdes, se mund të kemi mbretëreshë. Pra, kjo është një kornizë e bletës. Format, se si mbahet korniza, si rotlohet kërniza, si bëhet kontrole. Më thonë, këto lëvizje do të kemi një epizod special kur të bëhet njoftimi me shoqërijen e bletës. Më thonë, më shumë nuk do të zgjatëm dhe po e fusë kornizën në vendin e saj. Pas pjegu detaje në kornizë. Funksioni i tretë është kthimi kornizave në vend. Më thonë, kthejmë kornizat si që kanë qenë. Edhe unën tjetër, këtë nuk duhet me harudur në pas kujdes që mos lëjmë hapsira tjetë gjitha kornizat e njëtë. Bona. Një tjetër funksion që e përdojnë mbletartë është mbledhja e propolisit, në vende kur kemi propolis. Edhe pse në këtë rast nuk duket shumë i pastër, por vetëm sa për ilustrim. Më thonë, mbledhja e propolisit. Duken se bletët pak janë të shqetsume dhe përdorim timin. Ja. Shifë se si bleta futet mreta. Provojmë edhe një kornizë tjetër. Shembull këtë kornizë. Dhe shohim se si bletat. Janë futë në mjaltë. Po para plakisht do të nxjerri këtë kornizë. E pash nga lartë se nuk kemi mjaltë. Dhe du të nxjerri kornizën me mjalt i shohim se si bletat detirohen nga timi të konsumojnë mjalt. Shifeni se si bletat po konsumojnë mjalt. Po shkak se i kemi alarmu në momentin që kemi hedhë tim. Ja dhe kjo pjesa tjetër. E mbyllim pa mos e shqetësueshëm. Do ta përdorim edhe mjetin tjetër, veglën tjetër, kapësja e kornizave. Kemi përmendur epizodin kapësja e kornizave, që i ndihmon për mi tërheq kornizat. Më thonë, para prakisht, ndahen me thik, ndahet me thik, dhe i kapim. Do ta shtrëngojmë fort, që mos bjerë. Dhe bëjmë kontrolin që e kemi për qëllim. Do të ishte më praktike në qoftë se do të kishte një bllokus këtu, që dora mos të jetë non stop nën shtypje. Dhe e fusim. Ka disa bletor që e përdorin dhe e duket praktike. Okej. Tash e kemi edhe furçën. Për të përdor furçën, zakonisht furça, jo zakonisht, por gjithmonë, përdoret kur bëhet vjelja e mjaltit. Korniza e fundit zakonisht e vletet është me mjalt, ashtu e kemi edhe në këtë rast. Do të nxjerri kornizën vetëm sa për elaborim, se si largohet bleta me brushë. Dhe të përdori kornizën me qëllim, kapsën më falni. Është pak
e peshume. Unë nuk jam sot të punoj me këtë kapë, se do të kapim me dorë për siguri. Fillimisht shkundet bleta. Më thonë, pjesa me modhe bje. Por nuk do të shkundi sepse nuk jemi në vjelje dhe mos të shqetësoj bletën, por përdormi furçën me qimet e buta që e kemi. Do të përdori shumë pak më të pasë si i largon bletët. Ja pra si e pastrojnë korniza. Dhe kështu, më thonë, pastrojët korniza për vjelje. E këthejmë bletën në fakt kornizën në vend, përdorim pak tym që ti qetësojmë bletat, këthejmë kornizën tjetër në vendin e vetë me shumë qetësi. Në bletë, bletar, fillestar, ju lutem punoni me shumë qetësi. Nervozizmin, stresin, mos i sjellni te bleta, sepse nuk e don asnjë. Vendosim kapakun dhe pasi ta vendosim kapakin, do ta bëjmë një laborim shumë të shkurt dhe të thjesht për ushqimor. Tash do ta shohim edhe elementin tjetër, ushqimorja në bletari. Në epizodin e parë, e dini se kemi pasur një tjetër ushqimore se ka lloje të ndryshme, po nga dizajni, po ashtu edhe nga litra. Kemi një litrëshe, dy litrëshe dhe deri në 5 litrëshe me sadiune. Është një veprim shumë i thjesht, e kemi tavanin me birë, një vrim dhe më të në tavan, vendosim ushqimoren këto, shohim se bleta për mes saj vrime mund të kalojë të furnizohet me ushqim. Ndoshta kemi fatin ta shohim duke u ngjit bleta për të konsumuar ushqimin. Në këtë rast, du ta ceki se kjo blet nuk ka as pak nevojë për ushqim. Por do ta përdorim sa për ilustrim se si bëhet kjo blet. Do të përdorim sheqer invert. Sepse si ushqim tjetër tek bleta përdoret edhe pogaça, ushqimin gurt, por ushqyerjen e bletave do të flasim në episode të tjera. Ja pra kishte një veprim i thjesht tek ushqimi. Bleta nuk po ngjitet lart, si duket nuk ka nevojë për ushqim. Se këtë vit mashallah kemi pasën, domethënë nektar të mjaftueshëm. E mbyllim dhe me këtë përfundon edhe prezentimi i mjeteve për këtë epizod. Tërë të ndëruar miq, këto ishin disa vegla ose elemente kryesore cilë të përdoren në bletari, por sot pajtimi ka marrë me vete edhe disa vegla ose mjete pune cilë të munën më përdorë si mjete shtes në bletari, dhe ka mundësi, do më thonë, me na i prezentuhen se cila për çka shërben shkurtimisht. Unë sot kam marrë që bletarëve fillestarë të tregojmë që ka edhe mjete ose vegla për shënimin e mbretreshave. Por këtë do të ketë një epizod të veçantë, konkretisht si bëhet shënimi i mbretreshave. Veglat janë këto, më thënë është ka fazi që e mbyllë mbretreshën dhe e shënon. Kemi marker special, më thënë, për mbretreshë. Po ashtu kemi edhe kapse të mbretreshë. Më thonë me këtë mund të kapet, po shumica e bletarëve i kapin me dorë, mund është mi të regu shpejt në ekran. Tëre, sa për ilustrim, kjo është kapsja e mbretneshës. Kapsja. Pasaj, kemi edhe kafezin, kemi mbyllim mbretneshën. E kemi kafazin ku mbyllet mbretnesha. Kjo është me sinjer për mos ta dëmtuon mbretreshën nga lart, dhe nga këtu lart bëjmë shënimin e mbretneshës me anë të markerit special për mbretreshë. Kjo është markeri special,
dhe kështu bëhet qënimi në kafas. Po. Pastaj e shkojmë te familja. Mërët neshën. Atëherë, të nderuar miq, kjo ishte edhe për sot prezentimi i jon në lidhje me përdorimin praktik të veglave themelore. Në veglave themelore në bletari për një bletar fillestar. Shpresoj që sa do pak ju kemi informuar dhe ju kemi ndihmuar me informacione se cila vegël për çka shërben edhe në mënyrë praktike në konkretisht në vendin e ngjarjes në kopshtin e bletave. Pa humbur kohë, për sot unë ju përshëndes dhe shpresojmë që të shihemi në episode të tjera me materiale të tjera për bletar fillestar. Pastaj mund të shkojmë edhe me video më të avancuara në lidhje me bletarinë. Dhe mos harroni gjithçka që keni pa qartësi në lidhje me këtë video dhe video të tjera ose me vegla që përdoren në bletari ose ndonjë pyetje jashtë këtij emisionit dhe keni interes që ta shihni nëpërmes videos, mos ngurroni të na shkruani në kanalin ton dhe ne edhe në qoftë se nuk mundemi vet, do të bëjmë përpjekje që ta ofrojmë para juve atë material cilin ju e kërkoni. Andaj ju përshëndes. Video 3. Po, mundesh më njoftu se në episodin e 3 do ta kemi ndërtimin e një kornize që nga fillimi deri te ngjitja e dyllit. Domethënë përgatitja e kornizës. Po, por fillestor domethënë ta din se si bëhet një kornizë, si vendoset teli dhe si ngjitet korniza. Si ngjitet dylli, më fal. Atëherë shpresoj që të na ngjekni edhe në episode të tjera. Ju faleminderit. Selamu alaikum. Faleminderit shumë për shikimin. Shihemi në emisione të tjera. Ditën e mirë.